Mirëditë të gjithëve. Lëvizja Bashk nuk u regjistrua në zgjedhjet e 14 majit. Komisioni Ankimimeve dhe Sanksioneve la në fuqi vendimin e kryekomisionerit Celibashi. Si argument ai paraqiti faktin se kjo forcë politike nuk ka përmbushur detyrimin ligjor. Sipas Celibashit, vendimi gjykatës së Tiranës nuk është i formës së prerë e si rjedhoi mbetet i papasqyruar në regjistrin e partive politike. Të gjitha këto argumenta u la në fuqi dhe nga Komisioni Ankimimeve gjatë shqyrtimit të ankimimit nga Lëvizja Bashk. Vendosi rrëzimin e ankimit të partisë Lëvizja Bashk, lënien në fuqi të vendimit numër 157 datë 9 mars 2023 Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve, kundër këtij ankimi, kundër këtij vendimi, lejohet ankim brenda 5 ditëve në Kolegjin Zgjedhor pranë Gjykatës Administrative të Apelit Tiranë. Por për Alin Qorin, ky është vetëm një vendim politik. Çfarë e frikson Zotin Rama dhe Zotin Veliaj nga pjesëmarrja e Lëvizjes Bashk në zgjedhjet e 14 majit, e sidomos në Bashkinë e Tiranës? Kjo pyetje sigurisht është retorike, por ama mund të zbërthehet edhe me një lloj argumentimi. Ata kanë frikë nga një lëvizje politike e vërtet. Drejtuesi kësaj lëvizje u zotua se do të gjejë në kohë rekord 7000 firmat për të hyrë në zgjedhjet lokale. Ai njoftoi shpërndarje nëpër Tiranë të grupeve të posaçme për firma, duke shfrytëzuar në këtë mënyrë grumbullimin e qytetarëve në sheshe për festimet e ditës së verës.